Oh là là. ADHD. Qysh? ADHD të folë për... E, me, shka s'din, e. Kush? Eliona. Ta të bona zot, ta të kujtu, po do, ta të karë kujtu se kjo është e re, edhe s'din sene u shi që ashtu një herë fillim, ta i ka një frika. Kujna, këtina? Kujna? A pse për bursë që i të vish me djathë? Provoje ti njerë, e kur ta provon fol? A? Kur ta provon fol? Film, pasha zoti i madh je, film. Mos fol pa lidhje, karamele. Karamela Labinot Haxhiu. Edhe cara. Ku tha këna kjo? Në to. Ej, ku mësova marë? Ku mësova marë kaq mirë? Pse? Keqa? Keqa? Që thoj ki karamela, a? Është keq? Oh, bo, bo, bo. Super, a? Labinot Haxhiu konë shumë hajra. Hipi. Po ai ai nuk bojti loj loj të mirë e fund. Loj me këta. Çto loja, ç'është ka po tham? Këta ka marrë fund ta. Këto loja. Çto loja shpijunit, shpijunit, çto loja kish jam të të mbrojt, çto loja se pelun kjo Aurora kishi, unë jam të mësu. Sa keq po del ajo. E çto loja, këto janë lojat më pa të sigurta e të rrezikshme. Nen me, bane më në, nen me këtë lëndrimin. Po, jo, me kushtrimin. Jo, po, nërë kushtrimin i hupin një dy javë, sa netë me kushtrimin? Më dalë që ajo, sot i thamë, unë mendimin tem e kam se kjo ja ka hup kontrolën atina dhe vetë vetës. Vjen këto vlla, nuk din me dallu, a on Love Island, a Big Brother. Por ata i kam thonë për pëlqim, s'u kam, se s'ka këfarë logjike. Se thaj ki. Po, i ka dhimë të vërteta. Ata i ka rënë armen zhetoni se i së të kukna të lujtë, tash i të t'ju gjitë në lëndrimit, ata ka kuptu ka pak. Lojën ata ju gjë dje. Amo, Lëndrimi një ka të mirë, dhe në pet mu hek, për situatës. Klodi është shumë i ndjeshëm. Ja prunë në familje, gjina. Hmm? Ja prunë në drone, mirë është. Gjina. Në familje, e prunë. Apo? I shkau. A? Në kau. Shumë e rujë. Këno, jo kësdu. Ej, pitën e pasi perfekt. Qërë çfarë gjenë janë këta mu që ditë. Dy muj kanë hongër bukë prej teje, tash kishis hajnë. Te. A kushta san? A? Kushta? Jo kishis se i thira, jo. Aja, dini vetë, tha, i vetë mi labi, tha se gatun. Më falë, a mune asë një bukë që po bëjë s'po metet aty? Këtë pe hajnë. Po thoj që po hajna? Këtë mëra. A, të mirë, thash se s'dojnë me arë, se i thira. Asë një bukë s'po metet aty. Na, një mirë, thash se s'dojnë me angër. Me të hajnë mërë që po Po, hajde, provoj pitën. Film. Mm. E dini tha. I vetmi labi tha se gatun. Faleminderit. Mundem në kashi. Qëre, së kërna për filma në Jamaica. Po, he. Ma që ftome. Vllaj, ma bën shumë ftohtë në living. A është pjek? Po. Edhe di është shumë e mirë kjo. Tera. Qa po bëhet në të ujqe dhe në Ja, në? Po, andi, po. Shto ku po qonë këtë Mitrovicë problemet. A ka për një me shumë në Trepçë, a ka për një me shumë Dukata? Dukat se thojna? Këtë Evropën me këtë Evropa mos me ngër mos me punu një sa ka Trepçë 50 vjet. Mos baj gare. E kush e kontrollon ata? Sa i di unë, një pjesë e ka Armiku, një pjesë e ka Kosova, edhe Bashkimi Evropian, nuk e di. Nuk e di vallai, vetëm që i që ti hak. Kur si kam rënë fije Trepçës? A këtu edhe ka, në Vëbërd ka shumë dukat. Po jo si Trepçë. Banor i ri. Banor i ri. Shka është bo interesant marrë sot dy banorë të ri. Që din, tri një javë. Edhe për dy javë me fitu finalen. Me fiteru. Na, kish mi No. rre. Na, kish mi rre. E kish mi qu për spital. Ta mund të jasë. Ua, të merë. Motat, aj gore ka bana. Çfarë loja të lutë motat veç copy-paste informaciona. I konvenon Lundrimit. Në pas ata finale, di pse? Ma letë. Se besoj. Besoj. Po, shumë, Qa më besoj. Kush i konvenon? Kuna? Lundrimit. Valla që e kanë bu këta Klodit. Sot do qafin, No? sot do pet. Qafin. O, që fizë e droni. Po tham, me pa lorin, po. Qa? Ja, pra ta gjina. Tash duhet me ja. Po pra, erdhi droni, po që thonë, se se besoj. Po ndryshe. Akoma s'kem fal. Po ndryshe ky është i kthishëm ky Klodi, ai i tha dje, nuk ka më shok. Lundrimi është në gacë, o vlla. Me ma vë Google trofimit. E ti si të kuptu, Lundrimi s'don mu kthy jetën e se e ka pas të nash tash. Ki po don me vazhdu jetën, do më thonë, do më thonë, jo, on gjendje të shmosin për me bo për me fitu finalen. Shka kujtove ti? Mos harro se neve dyve na presin bizniset, na presin, unë thash, unë çmimin nuk e shoh, kur se kam kështu çmimin. Edhe mua. Tash sa ma afër finales, ma afër çmimit edhe këta ata do më thonë bojnë shumë çmosin. Tash priton një dy javë, prit tash ti prit hanës e shef, kur të hi nominim. Se besoj, a thu, prap vazhdojnë të bëjnë Nominim kur të hi në të hanën? Këtu të të pestit? vlen thua ajo java. A e shef ti, e shef që bajnë. Nuk i len trupi, truni nuk i len. Se të tej du me bon diçka, ej, në në rrezik. Të lutem kontrolloje Qa mikrofonin. ka bre ky me mua vlla, po më tute ku po fol. Truni nuk i len, se thot, ej, du me bon diçka. A jam mirë, a jam keq. Qysh publik, atër vinë Në njerë pyetje. vlla i madh. Në urdhër të juaja. Ni. Ni. Ja po, të pyetjet e tua, këtë ish ajo pjesa se pse s'ki bë ma shumë debate, do më thonë plus minus edhe ti A vetë fillova unë kur theve ti Labi? As pak. Qa? Kjo është njerëzillëku. Qa, qa? A fillova unë kur the ti Labi? As pak jo. Ja. A e mora afër zemrës? Jo. A e mi njësoj si që kemi s'ka qenë dalë dje? marrë. Po. Po nuk do me thonë kurse, o momenti mendimit aty edhe ndryshon mendimi çdo 3 ditë. A, normal. Po në po tham te kjo plus minus e di se çfarë pyetje i ka. Normal. Po ata nuk dinë se çfarë pyetje pi vin. Që ajo rreziku më i madh. Valla Si nuk pyetje. e dini në shoku, loja është bërë kjo, këto pyetje do t'i vinë. Po që Kështu atëherë si që merren e mua. kur u bë loja fake, atëherë normal se ki frikë nga pyetjet. Sa nivel Lundrimi shka tha, asnjë pyetje tha s'ka ardhur treshi për sheshi ta ka kthy shpinën. Për pos më falni, për pos Zavzi, unë nuk e di, më thonë, kam frikën atë shumë aty, po të regoj sinqerisht. Normal. Po ç'është ki Më frikë? falni, dhe që për pos Zavzi, unë e vetëm dhe ty nuk të shoh afar rrezik. Edhe besa që po thonë çfarë në përcepe jo dojqe, jo dojqe, dojqe, ma shumë rrezik se ti Labi, unë e peshon ma shumë rrezik Klodin se dojqe. Ban be? Po shoh zotën po. Eliminim, thua. Ha? Eliminim. Po. Beson në Po zotin. thosh si vyn në finale publikës mo Klodi? O vlla, Klodi është djali i artikulum, djali i kulturës, ka dhonë gjitha. Ama nuk ka dhonë loj kurgjo për pos vajzave. Qupi qupi, ato që e ka Jo, një herë me Lundrimin, çupi Bravo, çupi. Qupi qupi, edhe plus plus asaj, Do që që kjo sot të marr rrok. A din kur gjoj që unë nuk pesho, unë pesho shumë rrezik. Klodin. Besoni, vetëm unë sot e shoh vetëm dhe tënd ose ti ose unë në finale. Se unë e di çfarë publiku më lon jashtë. Nuk e di për ata veç Po po. pra se kur ju në nominim shef publikun. Po sigurisht. Ka Unë nuk e ej, shoh. më falni, muj me qenë i gabuar. I 10 apo i 11 i nominim. Edhe na mujna me qenë Bro, gabuar. skuza, ato që më të bën pyetje, ndoshta ke arrit deri këtu se s'ke qenë në nominim, po s'jam me vetë jam që s'ka qenë kurrë nominim. Po. Plus unë kam qenë në nominim. Po, ki Për qenë nominim përgjithshëm edhe brenda nominim ditës me që kena parë Zarfzi. Zarfzi. Se s'pas kam qenë unë. Zarfziti ki kalu perfekt. Po, Kam kalu ato më të vështirën që ishte Zarvizi. Unë e ti. Për anë se nuk jam vetëm unë që s'kam mbajt ndonjëherë A nominim. dy nominime ki pas sa dita? Dy nominime? Po. Unë e kjo, Benita, Shkurta, Po folmi Edhe drejt, Alba. po folmi drejt. Pa, da. Folmi drejt. Para mendoje shka thë këtë djali. Kush? Ajo tha, unë tha du me majt raportin shoqnore, edhe kjo se ka pëlqim. Më fal, qofse Doqe ka. Ndje dashni për mu, pëlqim për mu. Qysh muj me majt unë në raport shoqënore? Hajtë kallzoma Po, mi qëtë thash, logjike. Hajtë kallzoma nëse qëtë logjike, unë i please. Nuk ka thash, nëse logjik thot- as jashtë kjo. A? Nuk ka logjik. Po, kjo, kjo është, ti, Jashtë nuk ndodh. Unë e Allah. kjo s'do dhe as jashtë as mrena as kun bot. Bësh, është respekt. Ti, më fal, Kur ta shikosh, më fal, shkon e përshëndes më fal. ose e pranon që të vitet përshëndesi, ma kaq. Më fal, atër po kthena, Qa shoqërie, ti a- a- valla. a- as të ku kin marak, se po s'du me përmen atë, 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 do më thonë, të, të, të ku kin do më thonë, jo, s'pasi ndjen janë femna, që ata ki qef me pas shoqni, edhe thotë Nuk e thot, edhe me dash me e thot, nuk e thot dot në televizor, no, nuk do e takoj më. Apo, a kish donë ma mirë me thonë, a din shka? Raportet u dasht minal ma heret, Normal. e jo me vazhdu të në ashtu, Milli. jo me vazhdu të në ashtu, se pe kuptoj se pas na dalë keq të publika. Rovec. Gjërgjë. Si, po, Më por fal, është a vetë kur ja që dhash del një prime pyetje une- çdo Ta- herë për këtë gjë, Po, ta nuk mbar- të pël- të pëlqen si E kur gjë, ja dhash një nuk është pyetje se une- thua jo nuk e dua. Të pëlqen amo, të, i vetmi Valdrini se i ka thonë 3-4 herë i na lodh me këto skema. I na lodh. Kur do një minal mo këto skema? Edhe kur i thash une, a dën nëse thot ajo ose Lionën ose mu? A dën shqiptare me martu me shqiptare Kosova? Po vëlla, një like mërë ma ka thonë dikush që ka dishu gruaja jeme, një jas më ka fol. A u don, a disha të më thonë shqiptarë ka të Kosovës ajo? Po ku sa xhelos janë? Edhe kanë të drejtë burr. Ky që ka bu këtë lojën këtu, Mrekulli. me qenë gruaja jeme ose gruaja tina divorce Jo direkt. gruaja jote, po kjo nuk është Divorce. shembull për popullin me kallëzu se jam të majt raport shoqënore me dy femra se pasën pëlqim mu. Jo, vëlla jem, ka pëlqy loja, edhe ke një lojë s'ke ditë që me dalë, se kishin mujt me dhonë barriera. S'ka ditë që me dal, s'ka dash me dal, o vlla. S'ka dash me dal. E, po, qa i Se kushton? ka mujt me dal, edhe besa ka ardhë te une Kur me... ti e shikon, në qoftë se ja kishim vajt në dy për shembull në Prime. Ti bën bum se je i martuar. Unë jam dolce, okay? Shkon veten, shikon veten tënde që shkon Prime për këtë muhabet. Pse ti do të largohesh? Po, po, Okej, se e, herë do kur e pagun çmimin. do kur e pagun. E pagun çmimin. Pero për Dëgjoj loj e bën. E bën. Edhe, E bën. se bajnë. edhe Me qenë- Benita, Ti edhe unë nuk e bëjmë. Se jemi tipa që nuk e Okej. bëjmë këtë gjë. O, një Pero pyetje. kush shef që Ti nuk mundesh ka me në çfarë thonë, tjetër, ti e do bën. që pra mundesh me thonë e shoh si njeri, se më pëlqen si njeri në finale. No, unë ja thash që Por si ti lojë, ngelte- shumë katastrofë. Ti ngelte ati se ai po më kundërshtonte mua. Unë e prisa Unë nga di, ju unë- që të ma thoshit unë- një unë- fjalë unë- më shumë e po Qysh ai publikës final? të do, ai ma thoshte atë fjalë. Klodi ma thoshte. Ja, unë e di pse e ka thonë Klodi. Që nuk- Bash që to që po thotë. A më kupton çfarë Pse? çfarë Po, thash? pasha, zot, po, Unë e prisa nga ju thash, okay, këto do ma do më kundërshtohen, do më Valla, thonë, e po, e po, se është se jo që publiku. të kam gjanë, që tre javë, do më thonë, po unë të kom pa që tim ki thonë përfitimit. Labinot, unë nuk dale për kornicave të mia, unë jam që kjo. Qika? Edhe këtu, këtu, edhe këtu do me shku, nëse ka shkujt zoti, finale. Më ki thonë ashtu? Do më thonë, unë kështu do me shku, Po, po, finale. o Edhe drejt. qaq. Amo kjo nesër Edhe del, rregull, edhe mundet me qaq, këshyr. Ç'është ka po tham? Ç'është ka po tham? Që ata djem, qëta lojtar se kanë lujt këtë lojën qështu, qështu, këta nuk kanë me vujt pi, se s'kanë me pas famë. Këta kanë me vujt me vetë thonë, pse s'kesh i zoti me lujt lojën vetvetja. Vet. Vet. E që është tash Lun Lundrimi ti e tha, unë s'kam më rëbur, s'kam unë me bo, s'muj me bo kundër Elionës debate. Dje tha. E që është, do më thonë ti, ë, do më thonë, de facto ti pja, pja fal, Është shumë emocionale. pja fal, do më thonë çmimin. Jo, ndo është emocionale. Kush? Shumë emocionale. Po, po. Po thosh? Si. Dje Unë nuk kam pash, emocione dje fare për ishte këto. gati duke... Unë e kam qef ki me fitu ose unë e ky ka qef Ma unë me fto, fitu ma sigur. fto, ma Këto fto. janë më të ftohtë. Ma fto, fto është në Eliona. Këto janë të ftohtë. Kush është? Dolce. Dolce. Dolce, Dolce! Hajde, Dolce! Dolce! Sa mirë. Oh, Chris, amore mio! Dolce, fitore shoku i Oh, Kristi! Kristi! Grazie, amo! Hajde, Dolce! Grazie! Ta marr! A mund ta marr? O, sa bukur! Si Barbie. Si Barbie. Grazie, Chris! Ku janë edhe do shok tonë? Oj, shoqni! Oj shoqni, oj shoqni. Grazie! Ua, të të Sa emocion që të vi këto! Ua! Më la zemra. Kristo, grazie! Oh. Çka në kohë? Që se ka nga të foto? Doja ta ka... A di se droni është shumë i... Qa ishte ai me face-up? Me face-up. Me face-up. Ku kisha dalun aty? Se di veç edhe mu ma ka ndreq një me face-up, ma za ma keq. Më zonë si bëj me ato, ku di unë. Dikush e ka marrë. Po, për zotin, po, ama ki po një pra, foto në rrëfim, pasha zotin nuk jo mone. Më kam bo face-up punën. Kristo, grazie! Me kush ishte ai me face-up? Kristo! Për zotin, ai ishte face-up i pesa. Po, ai ishte. Në gjuro. Ua, che figo! Po pse është foto këtu, brenda? Po garant hyrja. Se edhe... E që mos vënë çem pare. Mos vënë çem vota. Grazie. Vota, vota, vota. Pa vota s'ka topa. E mira, ha? Shumë. Tash kjo pjekje ta lavë mbrenda, qyre. Din? Pjekje ta lavë. Miqtë e mi, kudo që jeni, qoni vota sa ma shumë për labin. Edhe ka pak ka dhudun, se na jemi, tash për tash jemi një. Nëse Valla shohim finale- qani ka sa të mundni me fitoft aj se e meritan. Po. Ama e, kam i po buxu. Ti duhet më kon, ti duhet më kon në, në përgjegje shumë ma, ma strong. S'di pse po pse po kuqitesh. Jo, ti ki qenë përgjegje keq. Unë i tregojsha. Ku? Ti mendon që ki qenë mirë, po përgjigj, s'më ishe mu përgjigj. Do të Dje? thonë, unë unë ndihmojsha shumë aty. Dje? Ti përgjigje si ki kuptu, as unë si kuptova. Të ta, të ta, pse je pas skene, që 10 herë të ma qitat. Ja, ti në përgjegje ba blok. Edhe të tuat janë pyetjet e rona për ofendim, s'dishi me më shu që kiqit, po le hajde. Mirë, unë jam i kënaqur. Jo valla hiç s'jam i Edhe kënaqur. edhe edhe Klodin e kum dhënë pyetje fenomenale. Ah, në replikë na konë në të Edhe Be- Benitez. në replikë kena myt. Edhe Benitez. Në replikë kena myt. Edhe Benitez. Po. A mo Klodin e kemi myt në Benitez. Po. Klodin se ka qenë ka qenë e vërtetë, s'kum rajt kur gjalla. Ai ka shkym dje krejt, Klodi. Ai u ju, nuk e di çfarë bu. Dje ka qenë. Çka po thosh? Çka? O rrezik Klodi a do që? O vlla, na finale shkojmë, unë edhe ti, ose ti ose unë sot. Do të çaj zarf zi, ndoshta më shesin apet nominim ose nuk e di. Unë besoj se nominim 4 vetë. Nuk e di. Nuk e di, unë s'di ku mund ta bëj. Ha? S'di. Po s'më kanë bërë edhe referimin keq, mirë, s'e Nëse ti te pru, po s'ke thonë. Po 83 ditë vlla, e 83 ditë, a ditë çfarë më thon ku ka po dhëm. Unë nga bu njeri, po sha zotën do. Ku po hin në fazën emocione. Vlla, emocioni jam shumë, jam mërzit shumë për familje burr. Ka finalet më konë ma qetë. Edhe shumë po ngucin, o burr, po sha zotën shumë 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 shumë. A din shka? Vetëm nguc. Edhe vërtet. Lutna. nguc, po. Përgatitu, sot hala pa ja nis prajmi mendime se shka keme folë. A ban ti shta? Patjetër. Kur se ban? Jo, po vëllai. Po unë të kam po ty çuditna, e ti shqip din perfekt, o burr, ku e ki problemin, më shoj, bam, Jo, unë që ti javë jam konë shumë fort. javën e kalu me Prime, edhe këtu ki qenë shumë ma i fort, si do java tjera. Po, ka Në qenë përgjigje. Duhet më konë maj, Sot do të vjen familje, po thua jo. Inshallah. Bani. Zgën ashta. Po nëse vjen mami dhe gruaja, ua. Sot nashta zgën. Nashta zgën. Edhe Qoftë se jam sjell mirë në Big, nashta kam nashta e partneri jam ja ja pin me atë dhe thot po hajde. Edhe vjen edhe stres. Po inshallah bjen e baba nana boll. Me stresin kam vëlla. Në e vllaznu, a di, me stres. Vllaznu, nuk e. A ka sukses stresi me muzikë? Shumë me sukses ka dhe do biznese me do shokë të mi. Po djalë është kështu. Nuk ka djali ma trim, nuk ka djali ma i fjalës. Nuk traton ai kur, harroje. Nuk e njoh që ka pas Ai po TikTok. Nuk traton ai, harroje pikun. Ai ku ta thot fjalën, e mban fjalën vëlla. Është Marcel. vëlla. Ai është Tropojan. E Marcel, fal. me Tropojan. me Të lutem kontrolloje mikrofonin. e me Çka mi po më? Sabri Fezullon ki knua? Jo, 200 herë. Sa? 200 herë. A, a o kështu në i farë, a o qashtu, Shumë i njeri mirë, unë e Ermalin e du edhe ma shumë. Ato i du bolla, ma Ermalin. a më thonë shonë, unë Ermalin e më pëlqen Ermalin. Ermali është shok. A mu maniken është, na? Djali mirë është. Dhe po tham Sabria. Sabria të bon, do njerë që shtu të thotë, a, ta usha zemër, nesër shimi, harone se Aj të vija aeroport me të prit vjetë. Kur nesër haron me të prit. La që edhe ka bo edhe më një mosh, 70 vjetë, 71 vjetë. A po ve... Kejt... Ja, di që ka dy fakultetet. Në kohën e atërshet e Titos me kry fakultete ka qenë shumë rrallë. Jo, shihet sa në zhut, ai gaj ka bana. Edhe është, a ke po, a ke po këtë Loro Piano, shka vesh ai tesha, va blog, nërë 3, 4, 5 mijë. E ishim, ishim njerë, ishim njerë në një aeroplan, të shku për Gjenevë, edhe ai nuk e di ku kishke me knu, edhe tash, o be ku s'ku me aru, bre, e go, e go. Edhe njoni, për para, një shoku jem, ai shumë biznesmen i madh, anës tonë është, ekstrem biznesmen i madh, shumë i njohur. Edhe unë e pe lavdoj atë biznesmenin ky. Ky Sabria brapa. Ai s'fa do me qirja kundra par zotën me shoka. Dy orë. Ai, ai shketi pa gjumë një muj në çdo s'ka flaj. Ai tu kallzu ju se ka parë. Oh, ja, s'është e vërtetë. S'është e vërtetë. S'është e vërtetë. Rajta. Ai se Benita e pagon me vota sot, e pagon publiku. Vallaj, ma, edhe kjo ka lujt me djemt, ani në kënjera ku gjë s'ka bëjsh. Për mu ku gjë ti po duku diçka une... A po thush, ja, këte po Absolut, ku për mu s'ka qenë kur fare aktiv. Kur gjë s'ka dhënë. Asnjë mesazh të mirë. Më vjen shumë keq, ty të kovenon, se të ka vënë labinote atëherë, ti më don mu si djalë që jam, që më ke pas si artist krejt, më ke pas shpitin që më pasë. Po. Për mu Benita, absolut ku gjë. Ka lujt një ja, dy ja me Klodin, Loja dëng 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 tani me tonin. Se po thosh s'ka me absolut kur gjoj s'ka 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 hiç. Kur gjoj. Kur gjoj. Kur gjoj. Po thosh si pëlqen Klodi? Çysh? Pëlqime s'pëlqime unë di çka kam bo, unë e di që kjo e pël, kjo e don shumë Klodi. E a ishin puth që aty, se po kuptoj, ku, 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 që aty te, ku kon? Po, ai foto. Amo Klodi legjenda, femën jashtë të puth këtu mrena. Ai ka jo 20, jo 100 zezë. Zezë. E sa pri Fezullaj ku ja ka po ati në kunat, ai të free business, a? Ja të free. Ja s'është të free. Aj, aj, edhe sa pri ka thonë. Një muj, një muj shkreti, një muj s'u veshë, një muj ka qenë për rrugët, mos të pa gjuma, është njeri shumë i madh, ai është. Marishev, bajnë Marishev. Po nejse, s'ka, s'ka nevojë më. Që po të tregoj, Bella, Bellanis, Ai ka çel, ka çel fabrikë të kohën e duhur, pandemi në maska. Ai është aksioner edhe në rafinerinë e naftës. Me kallzom atënë? Po, a? Edhe të Sabria... Blerimi, ha? Edhe të Sabria tha, tha, këshia tha, ma këti kuna, tha. Baj gare, boni ai edhe orë, tani të tretë, unë edhe ai edhe Sabria. O, tu kesh rrugës. Kujdes mikrofonin. Ha? Tu kesh për artistin e madh po folim, për Sabria nuk është keq, besoj. Labi, kujdes mikrofonin. Faleminderit, rregull. Edhe e paharrushme. Tash mos i përmend emra, ama ej. Ai edhe tu kesh, e ke përshto? E tu kesh krejt rrugës na deri Gjenevë. A ne na kemi aty, a ky, brapa. A mo edhe kështu edhe në politika pas i ka? Po, ka qenë edhe edhe deputet ka qenë. Qysh? Deputet. Deputet. A mua ka majtë dolla, 50-60 vjetë më konë skenë. Valla, unë un, nuk, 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 nuk muj me thënë që këndon mas mirti, ose këndon mas keqti. Ama për mu, artisti nuk është vetëm me këndu. A për mu, artisti është prezent, prezent, prezenca e tij. Me majtë, konstant. Apo, apo më dëgjon. Po. Do të thënë, moderimi i tij në skenë, veshja e tij, prezantimi i tij, të folurit të tij, A kupton, nuk do të thotë ti me ditë me këndu tash, a di sa talenta ka, që ta mërdin jetën. Po nuk do të thotë që, ndoshta edhe unë e këndoj ma mirë se shumë veta, po ndoshta prezentimi nuk e kam më mirë se të tjerë që e kanë. Si ma pa... Tani kjo, unë gjithmonë e fajsoj veten, fal, ndoshta nuk jam kështu. Ndoshta gjithmonë e kapet të vetja. Dë, artisti, artisti tani varet shumë prej çfarë familje rrjedh. Çfarë familje? Valla ti ç'është ka po thon? Te li te te sa te Sabriu, domethënë te banesa e tij që un Mos e kam pas përmend rast, kam pas rast me shku e me nejte, se e kena menaxherin për diasporë kemi të njëjtë. A kupton? Edhe edhe te ai ka libra vëlla. Ai nuk ka nuk ka tjetër çka. I ka, ka 500 libra burr. Unë vëlla, unë qysh qysh e kuptoj, qysh e kuptova si sidomos mas kushtrimit se ke kalu. Fal, me ata. Ti ke më gurdit dasmë. Le, a me at me at me me asi familje me pas, domethënë edukative, domethënë ti vetëm që ngrin, gritish çdo ditë veten. E grit veten. Pse? Ai në mëngjes kur çon, kur çohet, çajin edhe përpara e ka një libër, një 20 faqe i lexon. E për 20 faqe nëse nëse mëson vetëm një faqe kuptimin e saj, në rregull. Tani kjo shkon brez pas brezit. Ti çka me bo baba jem ka qenë agronom i bujqësisë. Ama na kemi qenë vlla fukara, na ka hek, e ka hek babën për, për punës. Unë si 11 vjeçar më ka lënë fush puno prashit. 35 ari, 40 ari, kur ka ardhë, më ka lënë me bukë edhe me bostan, me pak djath, kur ka ardhë mrame me marrë. Ai u befasu gjysën e ma shumë e kum kry une, e kum prashit. A kupton? Tani mu baba jem s'ka pas shumë ku mu marrë me mu. As nona E lab, muzikantat si muzikanta, a fitojnë shumë pare? Hajde këta top 10. Unë po them që... A kanë shumë harxhime? Jo, kena harxhime shumë. Kanë harxhime të jashtëzakonshme. Veshja, gjërat, tekste, klipe, konga, krejt. Po tash, tash producentët, do më thonë, sponsorat, sponsorat pagojnë, ta pagojnë klipin, vetëm ja qesësh logon, ta pagojnë edhe këngën, a kupton? Ose ti mirresh me vesh për shembull me qatë me qatë format që del në Spotify edhe në YouTube, do të thonë ti fiton për asaj. Edhe ti mirresh vesh qatë me atë fitimin e merr produksion. Oh. Të lutem kontrolloj mikrofonin. Ose me ardhë të, të, të dhoma e rrëfimit, unë s'di çka ka ky mikrofon. Nini. Mirë është bërë, duket. Okay. Edhe do më thënë... Duket e kiki. Jo, tash e qesi, diçka e rregulloj. Edhe ti, i, kjo i bjen, fal, kjo i bjen që ti, që qesi për në a mirë. Kjo i bjen, kjo i bjen që ti, uh, ti kur ta, kur ta bën kongën, ai e pagon, më të ti pagon. Edhe unë mirë më vesh me ty e, qyre, unë kam shikueshmëri për shembull 1, 2, 3 milion, 5 miliona e kënga. Edhe unë merr në mirë vesh për 10 kënga. Ti mi pagon krejt, unë i marrë 30% prej, prej shikueshmërit, ti 70%. Qështu shkon kjo? E, a ki konga gati për vitin që tash ku del? Treja? Kanë dalë marrë një, 2, 3, besoj që kanë dalë. E produk... Do më thonë ti i ki, do më thonë, produksioni shka ti pan muzikën, po? Po, more, po, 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 qysh jo. Qysh jo, gjithë, vllau jam. Ti du të me shfryzu me këtë talent zonë shka ki, du të me shfryzu shumë. Kam edhe atë, atë menaxherin më të madh shqiptari, nuk ka tjetër, që është më i madh. Ti du të me shfryzu. Në Zvicër unë jam i... Jam... Pasionit ban kampion, o lab. Pasionit ban kampion. Dhe që unë e kam bre kontratën... Pasioni. Unë e kam kontratën... Pasioni të muzika. Dëgjo, unë e kontratën e kam... Banor, po. kujdes mikrofonin. Kush më kujdes? Pasioni, thash, ban kampion. Okej, unë në Zvicër kam kontratë, nuk kam nevojë, do më thonë, me kënu tjetër ku, se kam kontratë. Kam po, ama por, po tham, pse mos më po, pse mos më më koncentru në 100%. Po, më pa i kry qatë projektin që ja kam nisë, nuk muj tash unë. Po. Pa unë, ama e pimbaj unë. Se ty kam mësu shumë, si që ma ki kallzu ti se duhet mu mendu shumë se ku investon e qysh investon e me kanë investon. Investimi, investimi është i mirë në toka në Kosovë. Me ble për shembull toka malore, që e klasi 7-8. Klasi 7-8. Pse klasi 7-8? Jo bujqësore, toka malore. Po dhe bujqësore më dhe. Pse 7-8? 7-8, 7-8 me një leje të drejtorit të infrastrukturës, ta jep për ndërti, e bën në ndryshim, ndryshim destinimit tokë ndërtimore. Ish pa pyet ministri. Qa është? A nëse është një, një deri 4, nuk mund është me bo. Dush me pyet komunën, asamblista me votu, plus edhe ministri. Këtë që e thot komuna, ministria thot jo. Edhe nëse ti i blen për shembull malore 78 leje aty. Ka 100 euro ari, ari është 10 me 10. A kupton? Mm -hmm. Edhe për një 10 vjet ajo shkon në 5000, 10000, 2000 ari. Në tokë investo shumë. Hajde dajra në loj, ma mirë të folmi për Big Brother. Jo më edhe për çdo gjëra. Po mirë janë, mirë. Të dëgjon është gjëja e bukur. Ani mirë. Për zot, në çdo çka çka ti prodhon, për shembull, unë kisha uh, një rahovec se ka qenë ka qenë Baxhan, i ndjeri, baxhan, vllai baxhanakut të babës tem. Apo më dëgjon se ta Po ma bi, po ma bi, Pa tash edhe unë e paraj. I ndjeri e një paragimi, me, me kryp, ka bo pasuri sa dush. Oh, njoni me akull. Qysh? Njoni me akull në Kosovë. Po, një shoku jam punon në Prishtinë me akull. Me akull kështë fitu pare. Jo, jo, me akull punon një shoku jam shumë. Po, po baki. Qare? Veç unë thamë biznis, këto gastronomia është shumë e zëshëm. Gastronomia është shumë e zëshëm. Gastronomia, tani për tani, restorane, uh, shumë. Fati mirë në Kosovë që nuk ka ende kontrolla që shka në Zvicër, të më të kontrolla gjithë shka e, gjithë shka me të kontrollu lo, me të kontrollu hyrje dalje, temperatura, ku du të me qenë, tamam sakt, a din, Zvicër e ki pati, me të gjithë një temperaturë ma shumë ma pak, krejt du të me gjujtë. 200, 300, 400 mijë krejt, vlla.